sekreti dhe urtësia e një jetese të mirë felte dhe të sukseshme në jetën e kësaj bote është që njeriu të ndërtoj relacionet mirë felte me krijuesin e vet. Realisht të gjej pozicionin e vet, të njihet për së afërmi dhe ta kuptoj mirë se cila është pozita e tij. Dhe njëkohësisht të pranoj autoritetin e pakontestueshëm të Zotit fuqiplot, i cili njëkohësisht është edhe krijuesi i kësaj gjithësie. Kjo lidhje, ky relacion, sikurse e dim, funksionon në drejtimin vertikal dhe me shumë qartësi, pra del në shesh se njeriu sa më tepër në këtë pozicion, pra bëhet shumë i vogël posaçërisht kur e krahason veten me madhërinë e Allahut fuqiplot. Gjithsesi, Allahu dhe besimin në Allahun fuqiplot duhet përjetohet si i madhi, më i madhi krijuesi absolut i gjithpushtetshëm, i gjithmundshëm, por njëkohësisht të përjetohet edhe ajo ana tjetër e atributeve të tija, si kurse është mëshira e tija pakufishme dhe mirësia e tija e madhe, botësia e tija e kështu me radhë. Dhe në kuadër të kësaj, pra njeriu e sheh vetën shumë të vogël, shumë të imt, Allahun e përjeton si shumë të madhë, absolut mbi vetën e vetë, por njëkohësisht duke konsideruar se Allahu është shumë i mirë, ky me çdo kusht synon që të arrijë kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Dhe të arrijet kënaqësia e Allahut do të thotë që Allahu të pranoj lidhjen që ti i ofron ati, edhe pse ai nuk ka nevoj, pra njeri ju ka nevoj për atë lidhje, Allahu nuk ka absolutisht nevoj, Allahu nuk ka nevoj për asnjë prej shërbimeve, veprimeve, adhurimeve cilat i bën njeri ju, nevoja pra është e vetë njeri jut, dhe derisa Allahu nuk ka nevoj nga se është i pasur edhe i gjithë pushtetshëm, atër ngellet i pari dhe i fundit që ka nevoj për këtë lidhje të mirëfjellët është dhe vetë njeriu, i pari dhe i fundit që ka nevoj për atë knatësi dhe për atë mirësi është dhe vetë njeriu, e ajo pastaj arrihet nëse Allahu e pranon dhe robërin tënde. Qa në kuptonë këtu, qka në gërthen, sepse përmenat nëse Allahu e pranon lidhjen, Allahu nëse e pranon, qka në gërthen kjo lidhje, qka kanë të? Ky njeri, kjo krijes hynë nën mbështetjen, nën përkujdesjen e Allahut fuqiplot.